Në këtë video, do të ndiqni një kërkim shkencor drejt rrezikut më të madh që po vjen nga e kaluara jone thellë. Nën sipërfaqen e ngrirë të botës, toka e ruajtur prej miliona vitesh po lirohet. Për vite me radhë, ne kemi injoruar paralajmërimet, por precedentët janë të tmerrshëm. Rastet e ringjalljes së antraksit në Siberi dhe zbulimi i viruseve të lashta si pithovirus treguan se ky nuk është një skenar. Në vijim, do të analizojmë provat shkencore se si shkrirja e permafrostit mund të shkaktojë një apokalips biologjik. Do të shihni pse sistemi ynë imunitar është plotësisht i pafuqishëm dhe çfarë po bën bota shkencore për t'u përgatitur. Për çdo centimetër akull që shkrihet, ne jemi duke hapur një kuti të Pandorës. Kjo është historia e frikës sonë më të re dhe e tmerrit më të lashtë. Mos e humbisni këtë. Njerëzimi i trembet asaj që nuk e njeh. Dhe ndonjëherë, ne i trembemi të ardhmes. Por rreziku më i madh nuk është ai që e krijojmë ne në laborator të sofistikuar apo në fushë betejë. Rreziku po zgjohet nga e kaluara më e thellë e planetit. Një kërcënim i ngrirë, i ruajtur për qindra mijëra vjet. Ky nuk është më një skenar sci-fi. Ky është një rrezik real, biologjik, që ndodhet në themelet e tokës sonë. Sistemi ynë imunitar mund të jetë i pafuqishëm përballë armiqve që kanë evoluar në një epokë para njerëzore. Permafrosti, toka e ngrirë e Arktikut edhe Siberis, mbulon 1/5 e hemisferës veriore dhe mban materiale organike të mumifikuara dhe miliona mikroorganizma. Ai është si një frigorifer i gjigant biologjik i botës. Për shkak të ngrohjes globale, ky akashi i ngrirë po shkrihet me shpejtësi. Shkencëtarët janë të shqetësuar se ajo që lirohet nuk është vetëm metan dhe dioksid karboni, por edhe viruse dhe baktere që kanë qenë në një gjendje gjumi të thellë, biologjikisht të gatshëm për t'u aktivizuar. Rreziku është vërtetuar në kërkimet e fundit. Shkencëtarët kanë arritur të ringjallin viruse si ato të ngrira prej 30.000 vitesh, duke treguar se janë ende infektive. Ky fenomen quhet kthim i patogjenëve ose viruse zombi. Këta viruse kanë evoluar në një kohë tjetër, duke i bërë ata armiq biologjik krejtësisht të panjohur për mjekësinë moderne. Sistemi ynë imunitar nuk i njeh. Ne nuk kemi antitrupa, nuk kemi vaksina ekzistuese, duke na lënë plotësisht të pambrojtur ndaj një kërcënimi nga e kaluara e thellë gjeologjike. Pandemia gjeologjike. Kjo nuk është vetëm një teori, por një precedent i konfirmuar shkencërisht. Në vitin 2016, një val nxehtësie në Siberi shkaktoi shkrirjen e tokës dhe nxorri në pa një kufon dreri të ngrirë nga e cila u çlirua antraksi. Sëmundja vrau mijëra drerë dhe një fëmijë. Ky ishte një alarm nëse një bakter si antraksi, i njohur, mund të shkaktojë shpërthim pas dekadash. Imagjinoni fuqinë e një virusi krejtësisht të panjohur që ka qenë i thjetur për miliona vjet.
Viruset si këto mund të udhëtojnë shpejt, duke ndjekur rrugët globale të tregtisë dhe udhëtimit. Në epokën tonë, një virus i tillë është një bombë me sahat biologjike që pret t'i ndizet fitili. Një infekcion në veriun e largët mund të arrijë në kryeqytetet e botës brenda pak orësh fal udhëtimit ajror ndërkombëtar. Kur nuk ka kurse si imunitet natyror, virusi nuk ka pengesa. Kjo do të kthehej në një pandemi gjeologjike, ku burimi i krizës është vetë toka. Gjetja e një kure ose vaksine për një patogjen kaq të vjetër kërkon kohë dhe burime të mëdha shkencore. Nga sekuencimi i gjenomit deri te testimet e sigurisë. Koha është gjëja e vetme që njerëzimi nuk do ta ketë në një skenar të tillë me përhapje të shpejtë. Sistemet e kujdesit shëndetësor, të projektuara për sfidat moderne, mund të kolapsojnë shpejt nën peshën e diçkaje që ne nuk e kuptojmë. Shkenca do të jetë në një garë dëshpëruese me kohën për të shpëtuar një civilizim. Ky apokalips nuk do të vijë si një ndëshkim i rastësishëm. Ai vjen si një kosto e drejtë për drejtë e revolucionit tonë industrial. Varësison nga lëndët djegëse fosile dhe konsumizmi ton të pakufishëm. Ne jemi duke shkaktuar dhe përshpejtuar rrezikun. Duke hapur arkivën biologjike të tokës me shpejtësi marramendse. Këta patogjen të ngrirë janë paralajmërimi i fundit i tokës e veprimet tona mjedisore kanë pasoja biologjike. Kjo është një sfidë ekzistenciale. Është një garë kundër kohës, jo vetëm për të reduktuar emetimet e karbonit, por edhe për të ndërtuar një mur mbrojtës shkencor. Kufiri midis asaj që duket si sci-fi dhe asaj që është realitet, nuk ka qenë kurrë më i hollë se tani. Ne nuk mund të injorojmë këto kërcenime. Ne duhet të bashkëpunojmë globalisht për të monitoruar vendet ku permafrosti është më i ndjeshëm, duke parashikuar shpërthimet biologjike para se ato të ndodhin. Nëse ndodh shpërthimi, reagimi ynë duhet jetë i menjëhershëm. Përdorimi i inteligjencës artificiale dhe fuqisë kompjuterike për të sekuencuar gjenomin e virusit dhe për të zhvilluar vaksina brenda ditësh, jo muajsh, do të jetë vendimtar, brenda 24 orëve. Një bazë të dhënave globale, gjenetike të patogjenëve të lashtë e përditësuar në kohë reale, do të jetë thelbësore. Ne duhet të jemi të përgatitur shkencërisht, jo vetëm klinikisht.
Shumë shkencëtar kërkojnë që ne të krijojmë banka virale dhe laborator të lëvizshëm. Të mbledhim dhe studiojmë këta patogjen para se të lirohen pa kontroll. Kjo është një strategji parandalimi e bazuar në të dhëna. Ndërtimi i një muri mbrojtës të izoluar, të vendosur në kufite permafrostit, për të monitoruar dhe studiuar këtë kërcënim të lashtë është investimi më i rëndësishëm në sigurinë tonë shëndetësore. Rreziku mbetet i ftohtë, i heshtur dhe i lidhur me zgjedhjet tona. Ky nuk është vetëm një skenar katastrofe, por një tregues i asaj se si veprimet tona mjedisore mund të kthehen kundër nesh. Kjo nuk është vetëm një histori për një virus. Është një histori se si shkenca, natyra dhe apokalipsi janë bërë të pandashëm. Dhe se si ardhmja jonë varet nga mënyra se si e trajtojmë të kaluarën tonë.